Ngjarje të rënda të një pasnjeshme, ku protagonist janë drejtues të lartë të policisë, nuk janë situata sporadike, por një këmban alarmi se policia është e kapur totalisht nga regjimi i narkoshtetit i Ramës dhe bandat e tij. Në harkun kohor të dy javë janë disa ngjarje të rënda ku policia është e përfshirë drejt për drejt në situata politike dhe manipulim të vrasjeve për interes të partisë së shtetit. Rrahja e qytetarëve në autostradën Thuman Kashar, vetëm pse protestonte, pa e cenuar sigurinë, është një tregues se ç'mund të bëjë policia për interesat të partisë. Polici godet një protestues në fëmijën në krah, duke detyruar fëmijën të ndërhyjë mes babait dhe policit kriminal. Edhe ky është një tregues se sa të pamëshirshëm janë policët për të mbrojtur interesat e partisë. Fermerët e Maliqit në Korç, pasi u dhunuan nga policia, duhet të paguajnë edhe një gjobë për 1000 eurosh. Edhe ky është një tregues se policia kërkon të zhduk çdo zë që ngrihet kundër qeverisë. Rasti më i fundit është ai i Pogradecit, ku tentua të manipulohet vrasja e Egli Proga nga Denis Meçe, familjari një drejtuesi të lartë të Partisë Socialiste në Pogradec dhe fituesi milionave nga tendrat e bashkisë Pogradec. Pra, zbulueshmëria e ulët e veprave të rënda kriminale nuk është si pasojë e sofistikimit të grupeve kriminale, por si pasojë e bashkëpunimit të policisë me këto grupe. Vrasja e Egli Proga, deklaratë e parë e dhënë nga policia e fshehu vrasjen duke e raportuar si vdekje natyrale. Në fillim, u tha se 42 vjeçari, babai dy fëmijëve, humbi jetën pas rrëzimit në gjendje të dehur, por u desh denoncimi i fortë i qytetarëve që policia të hapë sytë nga rushfeti i pushtetarëve dhe të raportojë të vërtetën e ngjarjes. Në manipulimin e kësaj ngjarje, u përfshi i gjithë komisariati i Pogradecit, gjë që e bën situatën e sigurisë tepër të rëndë. Partia e Lirisë i shpreh ngushëllimet e sinqerta familjes së të ndjerit. Dukshëm, nuk kemi të bëjmë me raste të shkëputura ku drejtues të policisë janë të korruptuar apo të atashuar në grupet kriminale, por drejtues dhe komisariatet e tëra të kriminalizuara dhe të përfshirë në rrahje dhe fshehje të vrasjeve të qytetarëve të pafajshëm për interesat të partisë në pushtet. Faleminderit.